Sigurisht ndëruar tani radhën e ka intervista me kryetarin e organizatës si jo qeveritare Hapi Gjelbërt, zotri Xhelal Hoxha i cili flet për mundësinë e shpadhjes së komunës së Ulqinit, komunë ekologjike. Hoxhin e intervistoi gazetarin Hadi Shabani. Ju si shoqat që merren me ruajtjen e mjedisit keni një iniciativë për shpalljen e komunës së Ulqinit si një komunë ekologjike. Cila është përmbajtja e kësaj iniciative? Po, lidhur me këtë idenë tonë që kena shpallë para një vitit, i kena dërgu kryetarit komunës dhe kryetarit parlamentit e atëhershëm, e kena përsëritur si vjet, në mendim se komunë e Ulqinit do të me kriju kushtet për me plotësu kushtet e rata postulatet për më shpalë si komunë e Ulqinit. Por jam më shpalë si e shpalë shteti Mali Xhi e me vazhdu si deri tash me rujtë e se mos me rujtë midisin. Na kena, i kena cek 12 kushte dhe e se mund e me thanë 12 aktivitete e se plane programet cile do të mi realizu, mi zbatu, atëherë mund e me thanë se Ulqini i plotësën kushtet më shpalë si komunë ekologjike. Part, cilat janë ato kërkesa që duhet t'i plotësoj Ulqini, që të shpallet komunë ekologjike? Na i kena shkruat, të dëmëta janë për shemëll, duhet me hartu strategjin e zhvillimit i qëndrushim, duhet me hartu leapin, plani ekologjik i veprimit, duhet me hartu e remizbatu planin i komunal për trajtimin i meturinave, duhet me realizu projektet e planet për ujnët e zeza, duhet me hapi ose me formu një sekretariat posaçëm për zhvillimin qëndrueshëm dhe pritjen e mjedisit. Duhet me qenë një vend pune, kena mendu si ombudsman, dhe më thanë se rujtësi i natyres, mas i kena ombudsman për rujtët e drejtëve njerëzit, duhet me pas një ombudsman, si se ka kërkosh në Maldzije, në Oshtarë Magjarë, për me rujtë mjedisin. Mas i ne duhet njëherë në vit, mas paktit njëherë në vit, një seans komunës, parlamentit duhet me kushtu gjendjes e mjedisit. Mas i duhet me formu fondin për rujtjen e mjedisit, si ekofond. Duhet me formu fondin për shembull për rujtjen, për zhvillimin e bujqësisë organike, agrofond. Edhe të janë edhe dhe mos e nej ullë se me kishe me qenë edhe me statut një para pa si në Parlamentin Ulqinit me pas një vend si këshiltari, eko-këshiltar, ku kështë e me qenë pa të drejtën e votave, dhe më thanë se ka riga e sprast, ashtu edhe eko-aktivistet mu kyç në këshillat drejtus të ty në dërmarjeve publike, si është komunalia, dërmarje për rujtjen, për gjuheti, dërmarja zjarë fikseve e tjera. Normalisht, në thomë, në mëndomë, si krej këta që këshim me qenë ta eko përfajsust në ta organik, këshim me punu volonterisht, pa mjetën, nuk ka asë një farë interesimit privat me qenë pagumun, vetëm me nap një kontribut me rujt, me valorizu ta vlerat tona, se cilët janë për shdo dit të kërcenumun ma tepër e ma tepër. Dhe cili ka qenë reagime pasi keni pasur kontakt me përfaqësuesit e pushtetit vendor për këto iniciativa që ju i shqiptuat i thonë? O, para një vitit kena pas një reagim, kryetari parlamentit atëherë nga ka që një letër, kur besoj të të shështë pejnu, sigurisht normalisht se ka realizu, kur nga ka thonë si të shenë nda projekte tjerë, plani hapsinore, do të me prite, do të me anëj, do të me kënej, muradi, aja vit nga ka kalu. Tesh jam kontakt me këtë kryetarin tesh parlamentit tesh, edhe me disa këshiltar i disa partive si janë të matë të mlaje në Ulqin, ka me kontaktu edhe me tjertë, me kanë thanë që ideja ishte mirë, por normalisht nuk mundet krejt me ju realizumin njëherë. Normalisht, unë thamë, kështë me qeni knaqën, nëse krejt ta propozime tona dhe ta plane programet realizohen në vitet, 10 vitet arshme, ase asë muat për njëherë, pa në duhet që shtesh me ba një agent, një renditës, cili ishë ka nevoj ma tepër, cili projekt ishë maj ka maranci ma tepër. Dhe cilat janë problemet më të prehta, më të mla në fushën e rujtjes e mjedisit në këtë komunë? Na probleme kena me turinat njëherë, shumë kena problemet të maja, i hedhet, masë i dëmtimi i pyjeve, dëmtimi i ty në dinave si janë në përplash, Port Milena si problemi ma si u ba universal problemi
i Ulqinit, mas e buna problem, ma ne kena problem se, si që dim në për mjetet informimit, pritet mu shite, mu sërshit, tante bukuria ton, ata vlera tona, ku na Ulqinakt, komuna, s'kena mu pyt kur gjë ndërnja. E kanë manë me në ardhë ti biznismenash nërfojza, si ka i miliarda, e luj me miliarda si me lujt me palacinka, e besoj se ka i, kam frikë se ka i me na dam tu midisin edhe Ulqini në kam se mu ba një qytet, një komun ekologjike, kam mu ba një si me thanë, një bombe ekologjike, njëse një shkatrim, një sahar, si sahar, si thonjë ta, rënishte urbane, vetëm me solitera dhe me turina e me probleme tjera që kanë mi devastu krejt këtë midisin, nëse na nuk reagojmë.